أفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. فلندرويم شوم الله جل شانه قوشين فعل دي سيلي أشكريو سيوني داشر edhe vlezër dërur, se pam asë një të mirë, asë një begati, asë i qasë nuk e shijum dhe u lumëturum këtë botëve, se i kemi dhurat të pa fund me priti. Përshëndetje profetin tonë dashur Muhammedin a.s. dhe begatit mirësit e pa numër ta të pa fund me, të kryu si tjësit që ofshin me gjithë në deri sa të dalin për para Zotit më të një gjykimi. Të pak minuta, do mundohem si arroj dy gjëra themelore. Si nga jërë, shejtani mallkun, duke nga lartësu i madhi Zot, nga ka pengu dhe pasha vashko vim poshtë. Si forës graviteti po në thithë, edhe po bim, kur i madhi Zot nga ka ngrejtë shumë. Kur e kryoj gjithë universit, i krijoj pas të i kafshët e shpezë dhe insektet, i mlodhi me miliarda e engjëj për para më dështë një zletë. Edhe engjët ishin kureshtarë gjithë kjo univers, edhe kjo tokë e madhe e bukur, si që është toka jonë sot. Edhe vjen a brënda. I tha engjëve i madhi sot fuqiplotë. Thotë Zotin Kurant, i thkallë rabbu këndin me lali këti indi gjari në filat dhe khalife. A ojë një që ju kam blerë sot për ju lajmëroj që unë këtë tokë, gjithë tokën që jetojmë ne. Dhe t'i bëja saj një të parë, një më këmbës. Khalife dhe thot drejtus, me në gjusë. Gjithë të priesa që i shif një kafshë, shpezet, insektet, sendet, detet, oqeanet, pëjmët, qdo gjoja këtë doja nështroj unë një kryese. Dhe e një që t'ishin kureshtarë fushishtë. Dhe smaron këtu, fama e një rjutë. E para ishte sinjali hyjnor që gjithë këtë krijim madhështor universal, po tokën veçanti, e kam kriju për krijes të madhe, edhe asaj do t'ja lejnë menaxhimin. Dhe u bën kureshtar Gjebrail Emini i pari, besniku Allahut, kre engjëll, Mikaili, Israfili dhe engjëll me rafë. Si i madhi, Zoti a tha gjithë engjëll, po i tha dhe rafë, ke lirë me lajke, ka thonë me lajke, ka thonë përgjësi, s'ka thonë as 5, as 10, ka thonë përgjithë, ato janë me miliarda. Në i kodë sa kume, i thretë Gjebrail Eminin dhe e kitën e lartë. Edhe e kryoj Ademin a.s. Kurani e përshkru fuqishëm, që që në të pokë renarë, shdo musiman dhe musimane, a jeti që e përshkru në një rast, e përshkru shpesh në kurani. Po me i rast thotë, fejda se uajdu, gjoja parë që ka thonë për Ademin, thotë e përsosa fizikisht, si fizikë. Dhe e boni i madhi Allah të përsos. Sa do të vështit përsos? Ajsh përsos sa për shdo organ trupi duhet i doktori ka qanët. Mos më thuj që kur të dhembi sytë dhe nuk shikon mirë shkon ke kardiologu, se ka thonë rëndë, se kardiologu është për zemrë. Apo kur të dhembi zemrë, mos më thuj që shkon ke dentisti për dhëmërët. Gjithë se cili organi trupi të është i mrekullueshëm, dhe t'ka nevoj për doktor që t'ke studiu 30 vjetë që dhe t'vi t'y ndim kur t'i ke nevoj për atët. Kjo është Allahu Gjeleshanu, këshu e kryoj atëmi. Por që që thotaj, e shive Kurani më dështor, kuptime dhe Kurani të famlar, tha, fejda se uajtu e përsos si fizik, s'ka arrit akoma vlerë, s'juet njëri, o vetëm fizik, si i vdekë. Fejda se uajtu hu, vë në fëhtu fihim e në ruhim, tha, kur e përsosu fizikisht, i mblodhi Gjebrail Eminin dhe elitën e lartë të engjive. Tha, dëgjoni këtu. Ky që kryova fizikisht është Ademi, kur t'ja japë shpirtin, se njëri është trupe dhe shpirt. Pra ndaj sot, kur vdes një person, gjithë shken startin NASA-s, mi i morë, mi i thonë, jemi një jetë që ju përshifë një dhe galaktikat më klartar, thënë s'kemi që amiku. Se ka i këj shpirti që fletë Zotin kura. Tha, kur t'a përsos dhe t'ja shpirtin, shikoj e vlatë në derovë t'i madhi Zotë. E themë këte, sepse nena ka po Zotë i me fama. Gjebrail Emini është krye engjëlli, i ka 600 krah, dhe vetëm me një e ka universin i zgjatë.
Jo pa qëllim, thot Kurani, i thash thot Zoti i gjithësisë së engjëjve, kur unë ta krijoj Ademin fizikisht për sozë, ti jap atij shpirt, bjerën e sejdë Ademit. Pra bjerën e sejdë kësaj krijese të madhe që quhet njeri, dhe Gjebrail e miri, Mikail, Israfil, Elita e lartë e engjëjve, sa e tha Zoti i gjithësisë mbaroi dhe i bën sejdë përveç Iblisit mallkum, pse është kjo tematik për të folur për Iblisin? Kuptimi kësaj që duhet të them, kur i tha engjëjve do krijoj një të parë në tokë, dhe pastaj i tha kur ti jap atij shpirt, mbasi e kom përsos fizikisht. La ilaha illallah. I tha engjëve të mbyllin bjerën në sejdë ai për çfarë? Për të rrugu famën tonë. Çudi e madhe shef mes ima sot si çuditë. Pse ti vllau të nderoj ti madhe Zot, boj si çuditë. Ky ka dhënë Zoti famë shumë. Vllau që lëshëm i ka dhënë engjëve bjerën në sejdë për respekt birin Ademit dhe domethënë kuptohet vlera e bijve të tij. Kjo çfarë bën? Se disa po them nga padia apo me dije me hutu thonë erdhëm nga kafsha. Neve erdhëm nga kafsha, s'po e përmend llojin e kafshës sa turp dhe më e pranu, dhe me qenë vërtet bëhet më e pranu. Kurse Sunduzi që na krijoi realisht, jo teoria që sot era janë bërë anti shkencore. Po u mashtru bota na 50 vjet, 70 vjet, tam pasim janë nga majmuni. Ikën 70 vjet shkon kot, ato që e besuan ikën janë sot që Allahu kanë thënë u turpru. Problemi është sot ajo është bërë teori antishkencore sepse nuk ka asnjë bazë shkencore, po nuk është kjo qëllimi i asaj që ne flasim. Qëllimi i asaj është u mashtru bota me vite. S'ka kohë, vlezër nderuam, s'ka kohë u mashtru mos na ikë jeta. S'ka kuptim kjo. Ne duhet mja thonë njëri tjetrit drejt, qartë, bukur, kristal, me vizion, me mençuri, qartë edhe saktë që i mali Zot na ka bërë krijesë më të lartë kokës, na ka dhënë famë të pafundme. Të duhet më thonë. Kjo është mrekulli. Tani, me famë të marrë dhe engjët në rëndë sështë, e marrë dhe Zotit dhe engjëve do t'i bëjë të parë të tokës njerëzit. Po ja që s'po ndonë shumë gjithë. Se njeriu fatkejsisht u largu me ky Zot që i dha famë, dhe vend me esë në rrugën e të marrë dhe të Allah, shko i ke shejtani më kumë. Dhe i shefë sot si të qudice me miliarda në tokë. Si hapë një është sytë me pa qëllin apo tokën dhe me dhoni i madhi Zotë sa i madhuru shëmi. Ati që i themi në seshtë i gjithmonë Subhanu Rabbjel Ala, i padmeta është Zotë i lartësuar. Apo Subhanu Rabbjel Aldhim, i lartësuar është i madhërishmi dhe padmeta. E themi gjithmonë. Kjo është mirësi e madhe që në ka dhonë neve Zotë i onin takë. E dytë, asë këta është dy gjëra du të themë. Atëherë me gjithë se Zotë i në dha ka që famë, në ka që i mundësi me humë. Pasi me mundësi, nga kjo famë me ra shumë forshtë. I madhi Zotë të daloj këtu. I ishte Ademi, dërgoj Nuhun, dërgoj Ibrahimin, Musa, Isa, Muhammed Mustafa, Alehi Maseram, gjithë pa që e Zotë i qofë një gjithë to, e 25 Kurani një dërgoj profet, e pretendohet edhe 4 transmitime me gjithë se arrinë forcen e saktësis, 124.000 mendohet, i madhi Zotë asjes e ka njerëzimi pa pejgamber dhe profet. Mos me humë njëse nga donë shumë, dhe qartësojnë Kur'an, qartësojnë në gjithë, në Teurat, në Zebur, në Suhufet e Ibrahimit që kush është me mua me të madhërishmi që ju krijova unë Zoti gjithësisë krijuesi i pashoh. Kush është me mua, ja kom bër risk, do ta nderoj, do ta begatoj, do ta lartësoj në dynja e në ahiret atë ku do shkoj. Domethënë, fama e parë është të krijoj të madhërishëm, të lartë. E dyta, ne vëllezër nderu, Zot më lejo mua me na mashtroj kush. Se qërë dhe jashtë Kuranit, ke fillu mu mashtruar. Qaj e brënda Kuranit, ke fillu mu lartësuar. Kjo e Kuranit, është ati që në krijoj. Jashtë Kuranit, është ati që është i puna jote krijes. Ko, thotë, këshu me ndoju, e filozofi. Kjo, fillosht mashtrujmë njëri tjetëri, ne me filozofi. As e kemi kriju vetën, as e kemi kriju tokën, as detet, as oqeanet, as ushqimet që ushqimi çdo ditë, as oksigjenin që e thithim, as i gjo, as aromën e trëndafilit. E japim më ndë si kur jemi gjithë Sokratin vaktit. Është turp kjo. Ne duhet me qëndru në Kur'an. Ne duhet me qëndru rrugt profetëve dhe në veçanti Muhammed Mustafas. E jemi të qerë, jemi krenar, jemi të lartësum, jemi të bekum nga gjithë anët. I madhi Zot do të na shikojë ne. Zoti do në Kur'an. Qësa fetë bukur kemi?
قل من حرم زينة الله التي أخرج العباد. Se disa, edhe në kohën e profetit, para se me ardha jeti, thëjshin, leje ushqimin e mirë, leje atë kafshën e mirë, sot është makina mirë, mos e vish rrobën e bukur, rrisi i çuditshëm nga flokët, mos i rregullo asgjë, se shofin lloj lloj sot. E madhi Zot tha, jo kështu, kjo s'është feja ime. Tha, kush i ndaloi të mirat e mia që i krijova për njerëzit e mi? I ka kriju për ne, gjitha begatit. Qa në thot vetëm? Lejnë ato pak që janë pasionet, hia, epshe dhe vese që ju shkatorë. Saj du të mi thonë, selam i ere për gjithmonë. Kusë ajo që është e madhe, du të mi thonë, elhamdulillah i madhi Zot që në edhe. Gjitha begatit. Por, vazhdo në mirësia, se la, të paftë Allahu me të mira dy, i ke gjitha të mira dhe botës. Po, por që e shtë gjithë me përfundim në vdekjes, i bjen që i madhi Zot gjithë këtë krimë madhështorë, e bëri kotë, se që ato që të kesh vdi s'ke i ditë dhe unë të preka. Prandaj, shto kush që nuk din thotë, vdekja është fundi, ne themi, vdekja është fillimi pa fundësis. Se themi ne, thotë Kurani ma blarë, i në robë bi ke jo me i dinil mesla, ta kur vdes, ke i madhi Zot shko shpirti. Kurani, drejtë! Dhe, këtu përsoset, se zërë të shumë i mirë, përsoset, të fitosht mirë dhe kësaj bote, që sa bukur në shpiron, Allahu më dhushu neve fenë, e bukur islam. Tha, të lartësova i rënë fillim, pasaj të dhashin sistem që quhet islam që ti marrë gjitha mirësit e kësaj botë dhe të knaqesh. Por në të njëjtën kohë kam përgatitur ti mirësit pa fund me të fitosh në botën tjetër, në xhenetin e përjetshëm, pa fundësisht ti të jesh me krijuesin tënd, pa fundësisht ti të jesh me mirësitë dhe lumturinë pa fund me atje. E vërtetuar me Kur'an, mbas Kur'anit thaf në gjën kom ndemë. Të nuk do i shpjegoj këto që them, se kam nesër inshallah për xhumë. Të të lembru se shkom shumë, pasaj se ma i fjallë që do folë pak minuta. Se dela i dhëtë, a gjenë, s'kom pa gjotë, po se parë se besoj, po kërka i qinë shpjegime, po gjotë një, ne e së rishashë, po që më bashkë. Ne dhe sa i rëfalemi që i dhe feja e madhe, sa i rëfalemi në fund fare, bëjmë i dohë. Më është syneti fort që ta bësh atë duam në, nuk është farës. Farës është me thonë, e të hijatu ndë e në fund, salavatet, po është i lutje madhe. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana. E madhi Allah, na jep mirat e kësaj bote dhe të mirat e botës tjetër, na ruaj nga zjarri i xhenimit, na fal neve për drejtan dhe gjithë besimtarët kur të dalin përpara te. Qartë feja. S'ka me go filozofi fare, më qartë që Islami, më s'ka kush që më foli për qartësi. Edhe këto janë begatitë të madhit Zot që ty të kristalizon mendim dhe ti për çfarë jeton, pse jeton. I grumbullon të mirat e kësaj bote si për ty. Kush i ndaloi thot, është haram me i dhon dikujt atë që është halal dhe e lejuar që është shumica e gjërave. Me i dhon e ke haram atë, ke hyrë në hall madh i madh i Zot se dënon. Se në Kur'an ka thonë, është e lejuar. Njëri kohë profetit dhe me këtë mbyll. Pyet profeti, pse son xhami filani? Mi tregu mi Zotit, i thonë, është smur. Është smur. I dit, dy dit, tre dit, kur zjerë robi për i farë kohë që është i qike gjatë, ka i gjotë, vështirë, jo s'mund një këshu. I dit e ku është smurë, la qonë është i bëjnë vizitë. Ti shkojnë për vizitë, edhe i shkojnë. Laj, la, me në Allah, shef profetja i ishte, jo smurë, për ishte bëllë si zonë. Ishte do pësu farë, për pak kohë. E kërë pa profeti i erdi rahmet në shirë, si mund që të bëjnë robi këshu. Dhe, në atë analizën profetike nuk i dirin dhe logaria, zë muslimani dhëtë me qenë këshu. Asë të ka beku i madhi, zë, me menqëri po, me zjërësi po, me moral po, me nderë po, me mebrat mira po, me ushqimet zjedhëra po, lardha kore, lardhë dheseve, e i bje që tjerë shikollosë. Jo se nuk smuat, pra. Profeti i bori një analizë. Tha, ku o defekt i kësaj? Tha, o filan, që ki bodi në i duane i gjoj që e boj që i në zitim. Thaj, kam boj duaj dhe u me Allah. Tha, që ke voti? Tha, kur lezova në Kur'an për frikën e gjenemit, i thash Allah të më ngushëm, më dëno si të përshë këtë bot, dhe të më shpëton në gjenemit. Kishte qenë koha që Zoti i pranote duat. Ne ja tjithë ka thonë, mos lusni dhe mos malkoni, se mund tjetë qasti që Zoti i madhë për i prano duat.
edhe po malkoti kënd pa drejta, po po të bëj mallkimi ty, apo po bëj lutje kundra vetes, se po të zënë ajo ty me kujdes. Është hadith i saktë. E këtu profeti u mërzi dhe o fila, me i fjalë desh me i tregu që i madhi Zot, është aq i mirë, sa nuk do që ti t'i thush më dëno këtu që të fitoj atje, po është aq i mirë sa thotë unë t'jap ne këtu dhe atje. Kjo ishte kuptimi. Ne e shpjegojmë kështu islamin botës, gjithë islami grek. Nuk është ka që t'jesh. E do dalin sa kurve ekstreme, do dalin sa qëtëdicime, që i fusin e e, u, është ustalik kjo punë, po. Mos me qenë këto, gjithë neve në një gjenë, përstaj, po i fusin këto. E ka fillu të i dalë shtyrën, që s'kanë lidhe me islamin, po. Ne do të me qenë të vëmëllë që kështë, me shpjegu qashë islamin kështu si qashë. Dhe i tha profeti Alej Selam ati, pa dhe gjo. Ska qenë e nevojshme kjo, dhe, po ka qenë me i thonë, a u friksove nga se arë i gjenimi, e qdo më si manë zdo të shkojnë gjenë. Tha ka qenë e hapur, e vërtet, me i thonë, i madhi Zot, i madhi Allah, me jetë mirë dhe kësaj bote, dhe mirë dhe botës tjetë, mruj nga zjarë i gjenim. E s'ke pas nevoj, tha, që me e morë ti të nimin, apo me shku në këtë tërë zhenë, këtë shkallë që ke shku. Pra, e para jemi me famë, dhe zdojt me ullë vetëm, nga ka lërë su i madhi Zot. Dhe e dyta, a që buhur është islami, a që këndë që më është islami, a që i pastër është islami, a që i logikëshëm është islami, a që me nëshurit jep islami sa ti ke vizion. Jo të fitosh këtë botë, po e po, po ti ke vizion të largë dhe si shkam pas profetët me fitu dhe botën tjetër. Dhe jeton i lumë të rekrenar në këtë botë dherë sa jep shpirt, e të fillop nga tia e përgjeqme, sa jep shpirt i ku shkove i madhi Zotë. Përndaj, bëjmë i lutje, u them lëzërisht ka lutje pa funë, do t'ju them, 5 lutje që zduen lona si ditë pa ubo. 5 lutje, shkurt. Zduen me lona si ditë pa thonë, i madhi Zot të fajnë. Gjom se imi bon e shqiptarë, zhu, merën më të madhe kemi me thonë, fajnë. Thu të fajnë babë, se ka që dhe vërbi, thu më fajnë nëne se kam po gabim, thu më fajnë vajtë se kam po gabim, thu më fajnë nga jërë bashkërte se nuk të humë bërnia, s'ka si gjë, bashkërte mi thonë, bashkërte o kam po gabim, kam po, ma po Allah, më fajnë, që ka, shqiptarët jam burë që, Çdo gjë thoj vetëm fal. Mësoj e kët, dhe mbi të gjitha thoj mallit Allah, më fal se po jetojnë tokën tënde me ushqimet e tuaja, me mirësinë e tuaja, me oksigjenin tën, dhe po bëj gabime dhe është turp, me bëj gabime mu fut ka hiqë jeto ty në ushrim vjen, i gabim me po thret policin çaj në burg, e mallit Zot më mëshiron tënde, më fal se kam bëj gabime shumë. S'ka çka. E du të me bëllë me njerë se mi kërku Allah me i thonë falë, asë i gjithë s'ka kresat të bushme jenë, një, i ma adhë i zotë falë, nuk du të kaloja si ti, profetja ka përzboj 100 herë në ditë. E dyta, Zoti, ka thonë profeti Allah është me i mëshirë shumë e besimtarës e sarnana me fmin, mos kalo asë i titë pa kërku rahmet i mëshirë në të madhjet Allah. E ka të madhe shumë, se si e kërku tjetë. Me pana i pasanik, me një trimi i kërku në i letë. Sa kja, kena i valiqe, kena i milion euro, kena 500.000 euro, është logik është, Allah e ka të hapur depo dhe mëshirës ti, thuj që të ditë, i madhi Allah më mëshiro. Thote profeti, ja haju, ja haju, bi rahmeti kësë të dhidhë, tha oj gjallë, për jeshtë, thote që të ditë profeti, mëshirën të ndë e kërkoj pa fund. E treta, i madhi Zotë të mbulomet më njërë të tua, kërkoj mirësi Zotë. E katërta, ma jebë firdeusin të në gjennetin firdeus. E pesta, mëri nga zjarë gjeni. Se jam të losë, po, së arrinë në të pikave, gjithë dhe mua me mesi këtu Ronaldo atje, u vratë 3 javë, dhe për 2 javë, dhe për dorët 4 javë, dhe në arrinë atje atje. To që lujë për gjozi jere, zoti më. Po edhe ne, apë i mua për të kotë, ja filmi, të në novela, fledhë 10 orë dhe jere, sepse e lotë. Sa gjeti ty me i bo këto 5 minutje? Neve gjithë dhe bashkë në ikin. Shdo të ditë të 5 minutje duhet jenë në manualin e ditës tënde. E ma adhi Zot me falë, me më shiro, me mbulomet mjerë dhe tuja, më qonë gjemnetin e Firdeusit. Vruj nga zjarit me shumë i gjeni. Ashtë e thjeshtë, po është bekimi mafë. Ja jem Zoti atyre që janë sinqerë. Zoti gjithësis në falë gjinafë, në më shirof në më shirë në ditë pak u fishme, në mbulofët mjerë dhe ti ne dhe për indrit tanë. Në bëth nga banorët e gjennetit Firdaus, në rrit nga zjarit mërshëm i gjennemit, Allahu ju kujtator t'i Allah, amin e Allah.